Do flas për lëndën e etikës, moralit, apo akhlakut. Në gjuhën e shëriatet njët, lënda e akhlakut, moralit. Djetarë kanë dhënë definicione për kufizime të shumë të në lidhe me moralin apo akhlakun, që është akhlaki. Se të për tyre ka disa për kufizime, të veta mi po, të gjithë përmledhen me një fjalë përbashkët ku thonë se morali apo akhlaki është një shkencë apo disiplinë e cila merret me moralet, me sjelljet e rregullat e këtyre moraleve. E filloj këtë ligjërat me fjalën Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu, ku thot Allahu subhanahu wa taala: "O nefsi wa ma sawaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها." Thot Allahu Gjeleshanu, pasha njëriun dhe atët që e kryoj, atët që e mësoj njëriut vesët e mira dhe vesët e liga. Vërtet, ka shpëtuar ai njëri cile ka pastru vetë të ti nga çdo dukuri të keqe, dhe se ka humbër dhe ka dështuar, ai njëri cili e ka poshtruar vetën. Në këtë ajet, Allahu subhanahu wa taala tregon se Allahu xhaleshanu e ka informuar njërin, dhe i ka treguar dhe e ka bërë me dije ç'është e keqja dhe ç'është e mira, çka është e pozitive, çka është edhe negative, cilat janë ato gjona të lavdruara edhe ato të cilat janë të nënshmuara apo të poshtruara. E në fund na ka qelë derën e garimit, e lodhjes dhe përpjekës, duke thonë vërtet ka më shpëtuar njëri i cili kujdeset e rregullon vetën e tij, e redakton nga çdo vesë dhe dukuri të këqija, duke anis nga ato që janë gojore, banale, edhe gjesat dhe veprat të cilat janë të pahishme. Në të njëjtën vazhdim të ajetit thotë: "Mirë po ka dështu dhe ka humbur ai cili nuk i përkushtohet kësaj anës, shpirti nuk e rregullon, nuk e gdhen nga dukuritë e këqija. Ky nëse kështu e lën lirë, atëherë ky njeri e nënshmon veten dhe meriton kanë i dhërimi në Allahu subhanahu wa ta'ala." Andaj vëllezër të dashur, jetojmë në ato ditë dhe kohëra ku njerëzit shpenzojnë pare, ku në ato ditë ku kryen kurse për bukuri, a ditë ku njerëzit shpenzojnë në miliona, bile pse jo dhe ndoshta miliarda, për rrobat e njerëzve. Keni dëgjuar ju, a? Edhe keni pa, her pasere, gjatë vitit, e babojnë, ka kurse për mod, edhe japim pare të mdhaja, se si njëri ju më shfaq ma elegant para shoshtris dhe rejthit. Edhe marim pjesë nga për këto konkurse, këto seminare, edhe japim pasujt mave. Edhe këta i kemi ndëgjuar dhe i kena pa. Njerëz shpenzojnë, hargjojnë, për me regullu pamjen e tyre të jashme, profilin e tyre. Mirë po janë të pakt ata njerëz të cilët shpenzojnë dhe argjojnë për të regullu moralin dhe sjellje e tyre, apo me fjalë të pakta në brendshmën e tyre. Se morali ka lidhje me anën e brendshëm. Ta regullojnë anën e brendshëm. Si më duk më i sjellshëm, më i moralshëm, më karakter. Nërsa nga anaj ashtëm, për zbukurohemi, pamjen, syjt, vedullat, undën, ftyrën, flokët, durta, bile i përcjedhme nga për rete sociale, pasurohemi me lëj informata se si mu pajis edhe mu kanë ma tërheqës, ma joshës për masën. A fare heqë nuk i interesojmi, asë nuk shpremi kur fare interesim dhe kur eshtje, se si duhet me qenë të sjellshëm dhe të moralshëm.
njeriu shpenzon. Ndoshta dhe abuzon për ta rregullu formën e tij të jashtëm. Të cënë Allahu nuk e ka dhënë dorë tina, po është në dorën e Allahut. Ashtu si kur kemi orë na, kjo konstrukt që Allah në ka dhënë, është në dorën e Allahut, ne nuk kemi hise. Ashtu Allah ka zgjetemi, apo të bardh, apo të zi, apo të heshëm, apo jo të heshëm. Kjo nuk ka pushtet në dorën tonë. Mirë po njeri ja që ka dëshirë këtu dhe pas dorë dhe pushtet. Allahu nuk ka mi pyet njerëzit se përse njeri është i bardh, apo tjetër pse është i zi. Pse dikush është më i bukur e tjetër është më i shëmtuar? Sepse vetë ka krijuar dhe pyetja për këto gjëra është e pavlerë. Aja për të cilën Allahu do t'i pyet njerëzit për ato gjendjet në zemrat e tyre, për moralin dhe sjelljen e tyre. Vetëm shikoni se sa shpenzohet për moralet e njerëzve. Sa harxojnë konkurse për t'i mësuar fëmijët tanë edukatën, për t'u mësuar si e dhenë, shumë pak, do shta s'pak. E, ta shu keni shansën dhe mundësien në këto seminarët, që do të djetë e dy ditëshe, me përfitu nga morali dhe sjellja islame. Sidomos, islami që farë thekës dhe veçantë, i ka dhënë sjelljes dhe moralit, po e shlitove Kuranin dhe historinë e Resulullah dhe fjallët e pejgamberit Allah të kime vërejt se po thuaj se nuk ka faqe në Kuran, vetëm se është potencu sjellja, morali dhe karakteri. Andaj ndjemi të nevojshëm të flasim për moralin dhe sjelljen, sepse ata e kanë zanafilën e tyre qysh me krijimin e parë të njeriu të parë Ademit a.s. Kur Allahu xhaleshanu Ademin a.s. pasi që futi në xhenet, i la shumë hapësirë për pos duke të rreqë vërejtje që mos t'i afrohet një pemës, mirë po që Ademi a.s. bani gabimin, mirë po pasi që bani atë gabimin dhe atë lëshimin, aje të regojnë natyrën e ti të dopë, se njeri është i dopë, banë gabime dhe lëshime, mirë po të njëtë nko ka të rëgur dhe moralin dhe si edhe. E pasi që ka bërë gabimin Ademi a.s. tha, kale, tha në Ademi dhe Havja, Rabbena, dhalemna enfusena, wa illem të rëgjër lena wa të rëhamna, le në kunen në minë lë khasirin. E bëni gabimin, mi për nuk u bëmë mendje madhë, të regoj moralin, karakterin dhe atë, si edhe ti duhëm, o Zot, ne i bënëm patrici i vetës tonë, e shkelëm urdhën tanë, i shkelëm ato normat dhe të cënë ti nga të reqe vrejtëm, o Zot, nëse ti nuk në falë neve, edhe nuk në më shëron, vërtet ne do t'jemi më të prejatyrë më të mundurë. Shure, këtu shfaqe taj morale sidhje, nuk bëtë me ndjemar, as arogant, fare, po qka? O Zot, kërkoj më shiren dhe faljen taune, nëse këta nuk në ka plën më shiren dhe falje jote, do t'jemi nga të mundurit. Kjo është natyra njëriju të mirë, kjo është modestia dhe thjesësia, kjo është morali mirë të cilën duhet të ndjekmi çdo kush nga ne. Nga ana tjetër dhe shejtani bëni gabim. Mi po, çfarë ka bo ai nga gabimet? Ai tha, unë jam më i mirë se njëri ju. Pse? U desh kam ju porul njëri ju, se Allah i urdhroj ketë kërjesa tjerë, një bo se gjithë Ademit, përshak se Ademi ishte i avancu me dituri. U dalu me dituri, kur Allah u aprezentoj ketë kërjesave që shkisen, nuk e dike përveç Ademit a.s. Dhe kjo është argument se na nëse dojë na ngritmi, edhe pas sukses, edhe pas prosperitet, vetëm se me dituri. Jashtë diturisë farë, këna me pas gjithë në ngecje, këna me pas gjithë mund nga darësim dhe zvalitje, me dituri këna me e gjithë mund përpora, sikur se baba jo në Ademit a.s. E, Allahu si vlerë që po të Ademit që i diti këto qonan me dituri, si shenë, i tha të gjithë krejësave, mi po seqë dhe Ademit. Mirë po që ja që shejtoni në mbërëndësin e vetë, e kishtë atë me një mocin dhe arogancën, edhe shfaqin nga në eshën, tha, unë jam më i mirë se Ademit. Ata ki kryu nga, barta mund nga zjarëmi. A nëse flosme me parametrat të logjikshë në psikologjin, dhejvi është më me vlerë dhe më peshë, se sa zjarëri. Se nga dhejo ndërtohet gjonat, objektet, zhvillohet, shtëpit, palatat. Zjarëri vetëm se djek dhe hanë, shkatron,
edhe me parametrën logjikës dhe jashtë me vlerë dhe pesë sa zjarrit. Ja po që njëri kur mënon me filozofu, duke u bë ai që nuk ka, edhe dështon dhe hum. Tha unë jam më i mirë se njëri u sademi, pse më porul me posesë, unë jam krijuar për zjarrin e ai është krijuar për bartë. E kjo është ajo mendje mallësia, ai morali keq, sjellja e keqe, vesë dhe dukuria e dik dhe e keqe. Kjo është morali me mendje mallësia pa kryenacia. Që në fillimin njerëzimit doli në shesh morali mirë dhe morali keq. A kuptuam? Pre ka rrit morali mirë edhe morali keq. Andaj Allahu në Kur'an çe ka pat marrë ajetin, pasha njeriu që ka bëj Allahu edhe ata që kanë krijuar, që ja mësoi njeriu që është morali mirë dhe morali keq. Ku i kena shembull? Ademin dhe shejtanin. Për e këtu të ashtë, si të prej neve, të shikojmë i ka këna me marë Musar dhe Ernek. A këna me bo kopi pas në Ademin dhe Salam, a shejtanin këna me marë kopi pas në bo. Këna zgjidhje të lirë, qka ta donë, dëshira vullnetit, djekje. Po të jeshi bindur thejë, po e ndjekje rrugën e mirë, morali mirë, kemi qeni lumë të në dunja, edhe në botën tjetër. E ndjekje rrugën e keqe, kemi konë i dështumë. A fat keq, pa fat, edhe në këtë dunja, edhe në botën tjetër. Dikush mundet me menu dhe me thonë, të flasësh për moralin, nuk është aqa dhe rëndësishme, për kundrazi, morali është pjesë e islamit, është pjesë e besimit të gjdo muslimani, duhet të adhimi mirë, se Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka shpjeguar holësisht, cilësit dhe emrat e ti të bukur, në Kur'anin famëlar. Pse valë? Në mënyrë që besimtarët, ta kenë një shenjë vëllë, ta morën shenjë për tek Allahu subhanahu wa ta'ala, tek Allahu Zoti gjithësisë. Për këtë arsye Allahu ka folur për vetën e ti, ka folur për cilësit e ti. Ata janë cilësit dhe atribute absolute, janë cilësit më të larta që besimdari musliman mund të marë shenjë të kriju si ti. Allahu subhanahu wa ta'ala, alikum salam. Aleikum selam. Ai gjithashtu i ka zgjidhur pejgambert e tij. Ata nuk ishin as më të fortët, as më të pasurët, por njerëz të cilët ishin pajisur me moral të lartë, nga familjet më të pastërta. Po pse vallë? Në atë mënyrë që ata të jenë për neve shembull, shembull për bar njerëzimin, të jenë pishtar ndriçues për çdo lloj njeriu që dëshiron të ndriçojë jetën dhe rrugën e tij. Gana tjetër, Allahu subhanahu wa ta'ala, ne ka të reguar në holësi, cilësit dhe tipat e shejtanit të mbalkuar. Pse valë? Në mënyrë që besimtarit të njojnë armikën e tyre, edhe mos të ndjekin dhe të përcedhin cilësit dhe karakterit e shejtanit. I ka të reguar të dy format, zgjedhësh, të cilë e lakmon, edhe për zgjedhë e vetën tane. Ja pra Allahu, Zotë i gjithësisë të rëgonë për vetën e ti. A e zhjetë njërët më të pasër, a e dhe të rëgonë dhe për armiqët e besëndorve, të rëgonë për shejtanin dhe ndjekësit e ti, që mos të amarin si shemë. Feja jonë nuk është vetën fej e regullave, si që e reklamuat edhe promovuat sot. A e është fej e besimit, është fej edhe moralit. Feja jonë sënon të regulloj tre aspekte kryesore, qëto është mime dhe minjemi në gjumë. Aja që quat feja universale, përfshise, feja jonë i ka disa veçori dhe specifike dhe karakteristika që nuk kanë regjionet dhe feja tjera. Për këtyre që janë tre madhështore, është aspekte i parë është besimi i njeriu. Feja ka përshëllim që ta kanalizoj besimin njeriu. Çdo njeri është besimtar në natyrën e ti. Për islami erë për me drejtu këtë besim, aty ku e përqen Allahu Gjereshamu. E dini këta qartë, se për nga mirë Allah të ka thonë, gjdo birë, gjdo njëri lindë në natëshmërin e pasta. Gjdo njëri që vjenë dënja, e ka të instalume në mbretësin e ti, në konstrukturin e ti, natyrën e pasta. E më pastaj, prendet e tyre i orientojnë dhe i kanalizojnë. Ose ka jehudizmi, ose ka krishterizmi, ose nga zjarpotizm. Anë fillim, Allahu ta ka
instalu atë rrugën e vërtet. Andaj nuk thuhet se jo vallahi ne Allah nuk më ka ofruar mua në të shpinën e pasur. Jo. Megjithatë, Allahu te shohu e ka sjell sërish Islamin, që më na drejtu që çit besim që e kemi në mbretësin tonë, më qenë konform dhe harmoni me dëshirën dhe pëlqimin Allah. Nuk është normale, e asë që është e drejt, e asë që është e ishëm, që njeriu të adhuron gurin, drunin, dhe një kafsh. Para e duhet me adhuru kanë Allahun, Zotin e Gjithësis. Me qëfar logike, njeriu krejse me pranu, me adhuru me nështru djelit, hanës, melaqës, apo gjindit, e pa kuptim, ti më i ngritur se këto, ti dush të adhurojsh ai cili ka dhuruar edhe gjinin, që ka kriju edhe gjinin, edhe melaqët, edhe djedhin, edhe anën, edhe gurin, edhe ujin. A? Andaj Islami neve në ngrit, e në banë qartë se, duhet të adhurojsh vetëm Allahun Gjereshanu, i cili Allah ka kriju këtë univers. A përshinë se si ka kriju Allah këtë univers? Qilin, e ma pas tuba, pas tyla, pas dyrek. Që kjo nuk të habiti ja, si e banatën ditë, ditën e banatë, pastaj bëhet verë, pastaj vjeshtë, pastaj dimër, këto komponente që levizën që arkulloj, ti duhet më të bidë njëre për gjithmonë se qëndronë, dikush në basë kësaj. Aja është Allahu Gjereshanu që duhet më nështru, duhet më njoftë edhe madhru. Kjo ka lidhe me besimin, aja po e aja që ka njifën në islam me akidën apo imanin. Aspekti po. Aspekti i dytë ka lidhe me marrëdhëniet, raportet mes njerëzve. Bile ka shumë norma dhe dispozita që i promovon Islami se si duhet me qenë raport na me rrethin më ngushtë, pastaj rrethin më gjatë, pastaj ato marrëdhëniet që i kemi qoftë biznese të kështu me radhë. Edhe këtu Allahu Gjeleshanu na mëson neve. A, ne ka të rëgu ato kodët se si duhet me qenë. Edhe trejta që është pikrisht poshti dërësi ton morali njëri jut. Feja erdi për të reguluar moralin e njëri jut. Të brendë qëm. Të reguluje brendësin e ti. Ja, pra morali është një e trejta e fejes islame. Gjithashtu duhet të adim se morali muslimajt nuk mund të shkëputët kur nga besimi ti. Të e përbashkët. Nuk danë. Imani, islami, edhe morali janë përbashkët. Nuk donë fare, sikur sa e tre këndëshi. Besimin njëri të shpirë se brendshëm, është sekret mes atij dhe Allahu Gjeleshanu. Ndërsa morali është aja që ka duket. O lëzët e dashëm, Allahu Subhanahu Teala nuk e ka lavdruar krijesën më të dashër, që është Muhammedi a.s. është krijesa më e dashër Allahu Gjeleshanu. Allahu e ka dëshmoshën për këtëve, nuk i ka lavdru as me menquri, as me bukuri, as me fuqi. E ka lavdru me moral. Po, o inneke le ala khulqë në adhim. O Muhammed, ti e posedon një moral të lartë. Shumë. Pastaj, për nga mirë Allah për një adit tjetër në ka të rëgu qëllimin e ti, se përse Allah e ka të rëgu në mesin e njerëzve. Pse ka të kundu njo? Thjesht vetëm e nëzirë, jo edhe ka të rëguaj vetë me gjunë e vetë duke thonë, innëma bëjithëm li utemni me mekeri më lëkhlak. Vërtet, Allah më ka të rëguar mua në mesin e juve, që t'ja plotsoj, t'ja kompletoj, t'ja përsozi virtytet e larta morale. Si kurse do me thonë, e për nga mërë tjertë, kam promovu moral dhe sidhe, mirë po me tërkimin e pengamet, më e kompleton më, nuk met asë gjë mamët, edhe me një hadith tjetër, e ka ilustru këta shka e thash dhej me tash, thot shemë dhjem, ndaj shemë dhe të pengamerve, i në gjanë si kurse një njeri, i cili e ka ndërtu një godin, një ndërtese të mirë, të bukën, të heshtëm, sa që njërtit kur kalojnë mahnitën, bile mesin pa tekst. Mi po interesant, kjo godin dhe kjo ndërtes e ka një behane një të metë. I mungon vetëm një tullë. Vetëm kjo i mungon. Edhe njërëzit
rrethet për çark lëvizën shovit atë mashallah se e bukur që nga. Çfarë pallati mirë. Mirë po e pas ka një të mirë. Cila është e mirë? Me pas pas edhe një tullë atje ishte plotsu. Thot unë jam ajo tullë. Ardhja ime e ka plotsu këtë godinë. Edhe pejgamberi Allahu ka plotsu këtë aspektet sidomos për morale. Bile, asha Allahu nuk e ka lavdur pejgamberin, më zotërat vetëm në moral. Te ke fundit pejgamberi Allahu njerëzit që kanë pas simpati dhe dashuri që me ndjek rrugën e Rasulullah, ka qenë morale. A i ka pas fuqi, atësmove, sa 30 bura, mëneme, energji dhe potencial, sa 30 bura prej neve, mi mbledh, për nga mirë Allah të ka pas në veti. Sa që nëse dë kusht e ka godit dhe i kam shumë, mi e pas këthyje Rasulullah, mi akmir, e ka mbyt, mirë po, a i ka arsi mësuës dhe edukator. Edhe ndaj Allah në Kurane ka latru, ka thënë, febi me tjenë minë Allah, linë të lëhumë, o lëkun të feddhën gali dhe në kalbë, le feddhën minë hauli. O Muhammed, më shiren në dhe rahmetet që kam pas, të kam dhuru tyje, edhe të ishe i but, dhe ishe elastik, fleksibil me tjërët, po të ishe i vrasht, arogan, asë njoni nuk do të afroj për tyje, asë sahabët e pengamet ishi nërgu, kjo ndodhë dhe me neve, e keni po, gjithmonë, kur të regonit budhë dhe marashën për atjeve, tjërë të afrohën, kanë dëshirë me ti me ndetë, me kalu kohën me tyje, simpatizojnë, të lakmojnë, nëse ti me një qastë, del për këtoj natyres, për këti karakterit mirë, edhe bashkë rebel, arogan, i ashpa, edhe i vrashtë, kur kush nuk të afrohën, asë njën asë nuk do meni për tyje, vetëm kalinë, thimë do shtë të përshëndet, edhe largohët. A pesheni se qëfar ndikimit malë ka morali. Morali edhe ju rrasisht kene me lizu tekstet fetare, qoftë fjallë të Allah dhe pejgamberit, moralit i jep një tekst veçanë. Kështë ka thonë pejgamberi sallam, njëri ju me moral, falë, njëri ju që falë namaz, pa nda, edhe agjeron në file, nuk mund të marim gradet ati cili ka moral dhe virtu të klarëta. Pse? Se ndodhë njëri ju falë në masë, edhe agjeron, mirë për ka gojën e ashpër, gojën e ka dytë, është banal në gojë, në gjesë edhe dhe me ato sjeti ka të këqia. Falë, ditë në ku, shamë. Nuk ka parametër fetare, vetën se kime pa, aje që ka zbëgurruat normë në dispozit, ka qenë morale. Për shamë, a e di se, Allahu Gjereshanu, në gjdo aspekt të shëriatit, e ka përmin moralin edhe urtësin ati shëriatit. Për shembol, falje namazit nuk është thjesht vetëm levize, mekanizm, po të regon se me falje namazit ti largon nga vetje si e të këqia. E kimi sole, inë në solete, tenhe anil fahqa, u al munker, u al e dhikru Allah Ekber. Falje namaz, falje namazin ashtoj me përpikshmëri, nga se falje namazit në atë formën e plotë, qka të largon nga fjallët e nevereqme edhe nga punë të liga. A da i thuhet një hadithit do, të regohet se njoni kishte pas falë namaz, mirë po edhe ka vjedhë. Kjo ndohet e nanku unë, tonë bashkore. Edhe falë namaz, qfarë shësi edhe gjestë keqë edhe vjedhë. Edhe manipulonë, banë dredhina. Edhe i kanë të reguja Rasullullah kështu, kështu. Thuhet se pejgamberi Allah ka thamë, nëse vazhdo në falë namaz, namazin do të alargoje nga këto punë dhe liga. Edhe duke shku, duke e përsos formën e namazin, cko që shduhet, duke falë sinqeresht, edhe ka fillu e kalon, edhe kanë të vjernë. Se nuk shkën të dujet bashkë. Edhe ka zbrit kja jeti, e kemi sala, inë në sala të tenë hanë një fasha vëllë munker, falë namaz, se vërtet namazin ka më të largu nga punë dhe këshia dhe lëfa. Edhe punë dhe liga edhe të në vëreqme. A peshini? Edhe të namazit dhe në qesh kush sjedhe dhe morali. Duke falë namaz, e redakton vetën, e kontrolon vetën, e kurëgjon vetën, deshta për deshte, direkt apo indirekt. Pas të e Allah Gjereshanu, këshurën kuran si e përmenë, nuk e përmenë namazin vetëm thjesht që e të regua, zë vetëm ritual, kryrje e disa levizeje, po të regon se namazit tjep një falë imunitetit. Qat e flahal mu'minun, e ledhine unë fi solatim khashion,
vërtet kanë shpëtuar besimtarë. Edhe vërtet besimtarë kanë shpëtuar. Askush përveç besimtarëve nuk shpëton. As në këtë dunjë, as në atën e vorrë, as ditën e gjykimit, besimtarët. Po kush janë vallë to besimtarë? A kanë disa cilësi dhe veçori? Ka përmend vazhdim ajetit alladhinum fi salatin khashiyun. Ata besimtarë që do të shpëtojnë janë ata të cilët gjatë kryerjes së namazit e falin namazin me frikë respekt. Kan moral, kan sjellje, kan disiplinë. I alojnë heshen, lakmi bërë në tjirë kur të falë namaz. Namazi, jep edhe moral. A përshësi ka ndërlidh morali edhe në aspektin e namazit. Pas namazit, qka vjen? Allah ka përmend vazhdim, në këtë surë të lëmumi nuk ka thamë, o ledhina hum, anil lëgvi mu ridhun. Janë besimtarë të vërtet, që falë namazin me frikë respekt, dhe ata të cilët, i akthejnë shpinën fjallëve të kotë dhe fjallëve boshe. Qëra? Fjallëve të kotë, boshe. Falë akthejnë shpinën. Nuk përdojnë. Ka si edhe ka moral. A përshini se minje mas namazit karqere, si edhe dhe morali. A për nuk ka faqen kuran që nuk është përmejnë. Andaj, direkt pas namazit vjen lënja punës të kotë. Ktheja shpinën punëve të kotë, meru me diqka të hajrit. Vajzdon, thotë Allah Gjereshanë, ndërhyjnë dhe o ledhinë hum, lizzekati fa'ilun. Janë ata të cilet edhe japi kanë zëqatin. Vajzdon, sërish e përmit moralin, duke thonë, o ledhinë hum, li furugjim hafidhun. Ata janë të cilet e ruaj derin e tyre. Edhe kjo është moral më ngritur. A, nuk e prekin derin që të guna. Ashtë i martuar, e ka gruj në shtëpe, lakmon mas grave tjera. Qëfar morale? Nëse përdaj e prekim dhe në që tërkuna, pas të këtë të këtë. Ashtë e sirun, feja islame, vazhdojnë duke thonë, o ledhinëhum, li emanatihim, u adihim, raun. Edhe Allah i përshkuun besimtar duke thonë, ata të cilët e mbojnë amanetin e tyre, edhe kontratat dhe mërveshet janë të përpik, janë ferë, nuk i shkelin. Edhe në fund, basle e pete përmej namazin, o ledhinë hum, ala salavatim ju hafidhun, edhe ata janë të cilët kujdesen maksimalisht, e kanë breng dhe dert kanë namazet e tyre. Janë ata që nuk jarojnë namazin, feja jonë ka bashkur mes namazit, moralit, besimin dhe sidhjen. Ka arë kua që muslimat të kuptojnë, se ata nuk janë mbrapa thjesht me ekonomi, janë mbrapa edhe në morale. Ata duhet të jenë shumë më të fort nga ana morale, duhet të kenë si edhe të fort, ta qelikosin karakterin e tyre, ta ban pjesë tjetës moralin, përndryshe do të shkoj gjithmonë në rënjen dhe të poshtë. Qka regulon shoqërinë dhe qka e prish ata? Shoqërinë e prish morali keqë. Nga në tjetër shoqëria e forcon morali mirë, i cili lidh familjen dhe njerëzit. Para menone, që kishim mendu për një shtëpi dhe palat, banorët e të cilit njëri tjetit grindën me zveti, bajnë i natë me njëri tjetërin. Në atë palat njëriju nuk gëzon të alerë familjen e ti ratë, nuk gëzon as pasurien, sepse nga friga e komëshiju të ju. Nga se s'kallë moral në atë palatin dërdesën kujeton, minjër bot anarkijit, ha, me një pritë që të rejndi, qëfar mund të menoni për një kompani edhe film, punëtorët e të cilit kanë inat njëri me tjetër, kanë zili dhe gjelosi njëri me tjetër, nëse punon në një kompani të këtim, pret me padurim që të mbaroj orari punës dhe dalisht ndoshta një gjysë apo një orë mëherë. Pse? Nuk përshtotet ambient të kujton. A përshen në morali keq? Qëka mendoni për një familje që po shkatruar, vetëm e vetëm se baba nuk pyjt për fëmit e ti, as fëmit nuk pyjtësin për prindit e ti, as bashkëshorti për bashkëshorti nësa ti, e anasil tas, ati se cili mundohet të bënd qefin e ti, në këtë familje nuk ka moral, dhe ajo për fatë të keq, do të shkatruat shumë shpet, si që pëndodhë me shumë familje në shoqërin ton. E pra, kjo shoqëria, shoqëria është një palat, është një kompani, është një familje,
po shkatrohet shoqëria jonë, po shkatrohet edhe familja tona. Dhe shkaktar gjithë kësaj është morali i prishur. Ai kancer që futet në zemrat e njerëzve dhe shkatron mbar njerëzimin. Pikërisht për këtë arsye, na del se obligim dhe detyrë ta kemi parasysh moralin tonë. Dhe ta pyesim vetën çdo kush prej neve. Ku jemi në lidhje me ato që i don Allahu xhaleshanu? Kush mund të rregulloj moralin e njerëzve? Kjo është një pyetje shumë e madhe. Po mundohen parti, mundohen filozof dhe sociolog. Për të rregulluar moralin e njerëzve, po kush vall e rregullon vërtet moralin, karakterin dhe sjelljen e njerëzve? Kur do të vijë dita që të jetojmë një shoqëri dhe bashkësi të moralshme? Kur do të vijë ajo ditë që të mos kemi frikë për familjet tona, për pasurinë tona, të mos kemi frikë se mos e fut dikush dorë në për xhepat e të na vidhin? Kur ka për të ardhur kjo ditë? Kush e rregullon moralin e njerëzve? Mos vallë e rregullojnë ligjet që vendosin njerëzit, asesi harome. Ato ligje mund të rregullojnë vetëm anën e jashtme. Ata mund të ndalojnë njeriu të mos bëjë keq, por ta nuk e nxisin njeriu për të bërë mirë. A mos vallë zhvillimi teknologjik do të rregulloj moralin e shoqërisë tonë? As kjo nuk është zgjidhje alternative. Po mundohemi të zhvillohemi, po çfarë po ndodh në moralet tona? Ato po shkatrohen. Shikojeni vetë shoqërinë tonë, se si po shkatrohet. Shohim zhveshje të febrave nga katër anët. Nëna tona, vajza tona, motra tona konkurojnë për të zhveshur sa më shumë. Cili pia shkon tjetër? Vajza nanës apo nana djalit? Mos vallë është kjo pjesë e moralit. A kjo do të na rregulloj shoqërinë tona? A se keni parë nëpër televizore, nëpër shtëpi tona? A se keni parë se edhe nëpër këfizë dhe konkurse, në plan të parë dolin dy vajza, dy figura gjysëm të zhveshura. Si keni pa, nuk ka projekt që shfaqet dhe promovohet nëpër televizor, fillimisht vajzës si japin fjalën. A nuk ka. E keni pa ato nëpër sportet, kur bate e boksi, dhona ato vajza lëkuriqe. A speshe kjo, ka prish moralin. Sa do që ki moralin ngritur, kur të shikosh këto skene dhe këto pamit fliqura, këto të aprishin kanë moralin. Familjet i shikojnë, bashortët i shikojnë, gjithë familje shikojnë këto gjana, sot i bëtë reklam zhveshjes lakuricis për të bërë normal moralin e keq. Andaj po dëgjojmë dhe po abitimi për martesat me slojnë. Nësë abit, martot buri me buri, në është bëllë gjithim, gruja me gruja. Kjo është ka në nënguptonë, më në i prish moralin. Allah e ka bërë legjë dhe instikt, buri martot me gruja, jo buri me buri. Ama ata shka po dojnë me dhënë tyje? Ata dojnë me përqunë në mesasht, se na nuk je na të pajtimit, a se kemi interesim me hejtë si pas moral të mirë. Po na i na përkufizu dhe i na drejtu të aprish na moralin. Sot përkërtnohet rënd institucioni familjes, që është bërthame një shoqëris më të shëndosh. Moralin e regulon vetëm Allah subhanu wa ta'ala. A i di mësë mirë se qëfa ka kryun, e di mësë mirë se qëfar do të veproj njëri ju. Themi pa frikë dhe pa kur fërë dyshimi, sa e shka e regulon tërsisht, sjedhen dhe moralin është feja e Allah subhanu wa ta'ala. Njëri ju duke dashur, ta regulon jetën e ti, shpesher pa dashje, i bënd dëm vetës ti. Vetëm Allah subhanu wa ta'ala, kryu si njëri ju mund të regulon jetën njëri ju. Andaj, neve nuk në mbet jetër, vetëm t'i këthemi katalogit tonë, Koranit dhe Sunetit me Nëmet. Ku fohë, edhe ku të regalë, për moralin dhe sjelljen djeke, pasoje, kuptoje dhe për cilë jetën tonë të përditshëm. Nëse Allahu xhaleshanu, që është Zoti jonë, krijuesi të gjithë botrave, ai është i mëshirshëm, ai është i butë, na mëson se sa na do shumë, na mëson moralin e mëdhenj dhe të vogla, ta mëson respektin ndaj prindërve, ta mëson se si duhet të trokosis në delën e prindrit, ta mëson se si ti mbash lidhje me farefisin, ta mëson se si duhet të shkosh për vizitë tek tjetri, ta mëson se si duhet të ecësh, se si duhet të ulësh, ta mëson dhe si duhet të futesh në banjo, e si duhet të dalish prej saj. Po pse vallë kjo? Që të mos thotë besimtar se nuk kishte ku me marrë shembull. Ti ke shembullin, por ndoshta nuk do të marrë shembull. Kjo është feja e Allahut subhanu wa ta'ala. Për ta studiu islamin, do të shini se aj nuk ka lënë gjithë vogël apo të modhe
pa e të regu dhe pa e spjegu. Në mënyrë që njerëzit të kenë shemblin më të mirë, andaj o vëllezër, ka ardhur dita ku njerëzit duhet të masin besimin e tyre, të masin moralet dhe sjelljet e tyre, na duke se jemi njerëz të moralshëm dhe inshallah jemi të tillë, sepse shikojmë dikë ç'është më poshtë se ne. Por ta dini se nuk është kjo matja dhe parametri me të cilën besimtari e mat veten e tij. Besimtari duhet ta mos vetëm me gjëra më shumë më të thjeshta. Asi ki dëgjur Allahun xhaleshan. Se si përshkon cilësitë e robët vet. E ta shikojmë veten a thua vallë, a jemi na këtu asim, a kemi moral. Shikoni se si Allah e përshkon etikën e të ecurve. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna fil ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Vallë ku jemi na karshi këtij ajeti. Allahu subhanahu taala thot robët e Allahut janë ata të cilët kur të hecin në tokë edhe lëvizin, ecin çe elegant, për lakmi, me disciplin, së heshët. Nëse e provokon dhe e gacmon, dhe një ignorant rrugës, dhe një gjahil, ata i thonë, selam aleikum, Allah të më shuroft, Allah të drejtoft, Allah të lëzoft, ku e kimi na këtë moral? Na mujna mu deklaru për atjeve se kina moral, nëse e mona shembat për qitë, pa nuk rasot me ta, na të mi më parametet me Kur'an, Kur'an i shka të regon, ku e mi na? Shure? A e cimë thjesht, a nuk e cimë thjesht? Se e cimë na? A e cimë me kibë rrugës, a nuk e cimë? Se e ndjekmi makinet dha, vetura tona? Shikoni pjesa e shqiptarë dhe muslimanve, a? Ashtë për të habitur. Pashkam lezun një farë statistikë, pra thuj se besimtarë musliman të rojë tona, i nga asin makinet dhe veturat, shpecin ma të mave. Ko është ma e se, dha? A e cimë thjesht me makinet tona, po presi momentin se si një ashky goma tona. Që ta është, mundi kini shansën me këshirë, se si është, ja qëstimin a veturës. Kua kjo si edhe moral, a? Kjo është të reguës i moralit të muslimanve. A si ki të gjurë fjallin e Lukmanit a.s. Ku i thotë djarit vetë, që është vërësi dhe qëtër moral. Ua kësit fi mëshqik, ua dhutë bin sotik, inë në enkerë lësvati, lësotul hamirë. O birje, a djali, ku raporti mes babës dhe birit, që mësën baba birin, dhët, a djali, mos e ngrit zërën, më shumë se s'duhet, në ingrasme, edhe në shpe, edhe rrugës, a i shka për fatë kesh me keqarë, edhe në gjami e ngrajnë zanën, po ka për qunëve të në shumë, në për gjami e ngrajnë zanën, ku është morali dhe tika, rrugës, zhurma me ma dhe ku qëndronë, nuk mund me vlejtë rahat ku shia për e neve. A, ku përmohojmi moralet tona? Fare, kjo me keqare dojmi, moralitetit që kjo është, a? E andaj kjo i thot, Lukmane e Selam, kure këshëllon birë në vetë, që na du të me marë shema dhe jurë ne. Lukmane e Selam, o birjen, mos e ngritë zërin, ma shumë se qduhët, se zërin më i shumë tuar dhe më i e i grështë, zërin gomare. Së dhe është ma i keqe, ki po? Këtë po, gomare, shesh ka bani kjo. Po, disa njerëzit të kalun edhe edhe se kafshës. Po, bërtit më, kupqile. Ku imi na për balë të tja jetit me këtë mojë? Të janë testi për neve, vëzë do. Nërëzën, në ka thonë një sahabe, nëse dojnë e ta testerat me vetën tonë, mere vetën tane edhe prezentoj e par Kuranin. A i keni po kur keni dhe një defekt, smundje. A i mjeku ju e që ashtë që quat bati që në doktore, ja po mjeku, ku ju lëzon juve? Nëse këtë probleme, bronet, ku ju dërgonë? A je fatë udhëzimin? A? E thotë du të me shku ku? Specialist. Në rëngen, a i thoni jo? Bire, kur kjo futat e rëngen, pas e që vinë ma të konkluza, rezultate, do shtë nuk jam njaftu se, thotë, shko bajë një të laboko, a? Ma detale. Ne, a kemi në rëngen të Kurani, ta mërë një Kurani dhe rëngen, të futmi mrejna, ja pra të rajete, shto e në rëngen e rezultate për aneve. Kjo vetëm si përfasisht, po nëse imi kështu, thërë, të labo ko që i dojmi, ku sa rezik i madhësh, ku di shka dojmi Allah në rujt, a ndaj dhët njën i nga selevët, gjdoj e kër e kasosha vetën t'ime me Kuran, kisha frikë mësë po dalë mënafik. Ja, një testivu kërë vetëm për zonin, morali, e këtë rëgohet të përgjue, etika të hecurit, që shenës me na, këtë me kibërbe, këtë me qalëmbre, si vozit me na vetura tona. A, për fatë keqa, a përtosim në familje tona,
I am living dhefit, zemrimin, para nonës, para babas, para fëmive, para bashortës, dhe e shfryme dhe qesmi me e gërësin më të madhe. Kjo është pjesë e moralit. Ha? A thua vëllë, kjo është pjesë e moralit islama? A përtasmin e në rrugë, a përtasmin e për gjamië tona, a përtasmin e për vendet e kultit, këtu matët moralit besimtarit të vëzët e dashur. Andaj thot për nga mire e sëram, ta heqish një gjë që është e papasër dhe piste dhe e ligë rrugës, është pjesë e imanit. Që na shumica për neve na shkalojna, bile nuk e vlesojnë, a i më desë rrugës. A një gruje, thot për nga mërë dhe për një gruje, thot ka qenë një gruje, cila duke së rrugës e ka po diçka që ka i shqetson njërzit rrugës, nuk janë të ratë, thot pa shalon, do të largoj që njërzit janë qenë, e ka largu, thot për nga mërë allot, e kam po këtë gruje duke u lëzru në gjenet. E që kjo në jodë mu lëzru mu po shalon në gjenet, jo në dunja, se nuk ditë përfundimi. Ama kjo gjo, morale modest. Me të strugës, qoftë gullë, qoftë drunë, qoftë karike, qoftë veturë, lërgojë mësë i përnë nga tjerëve. Qërë? Që ka pjesë e moralit, kush prej nesh, ka dëshirë, edhe ka vullnet dhe lanë, që kërë dhe prej gjamiës, ta postoj rrugën, ha? Ta postoj rrugën e shpijës vetë, i shiko njerëzit se si idhin qesët me mbëturina nga kati tret, apo nga gjamia makines, a nuk dolte na, o dhe zë doshë, doshë ta e te projmi në po, doshë ta e në po bezdisht në gjëllorë, po në pishofmi, pjesat tonë për fatë keqë besindorë vozit makinën, e qenë dhe datë të torën, e hedhë kesët, e hedhë kutinë e duanit, e hedhë levorën e bananës, qëfar shembol tyre dhe pasjurimi, për fatë keqë, andaj në kina nevojë, dhe zë doshë, për moral, ha? Kjo është parametri me të cimë besindori e matë vetën e ti, pra të gjithë më thjeshta. Më shkojmë më larë, se në më thjeshta, nëse kemi pyetur vetën, po këto janë të reguës të besimi, islami nuk kërkon mrekulli për njerëzve. Islami së kërkon për neve mugjiza, vëzëtë dashur. Sot do lip një shka ma shumë se fuqit edhe mundësit tona. Ata që kanë ndorët tona, në kompetencët e tona, a i kërkon për neshtë të afirilojnë me punë më të vogla. Po që se fillojnë me punë më të vogla, Allahu subhanu tala i rregullon punë të mdhaja. A kanë dëgjuar gratë dhe motra tonë, se pejgamberi Allahut ka thënë, o gratë besimtarë, kur të gatuani diçka, shtoni pak dhe jepni edhe komshit tuaj. Kjo është një hadith, të cilët na duhet mja përqu motrave dhe nonave tona, edhe grave tona, që kur të gatuani shtëpi, në të bëndi diçka pak ma tepër, që me trukit dirëm i dhonë edhe fqijut. Kjo është moral. Kshore, që bëjnë muslimanësot? A e respektojnë komshinë, apo e marrin e për, e përgujojnë. Sot ka gratë që banojnë në katën e tretë, dhe nxjerrin për të tërë ndoshta rrobat e zeza, të cilat ju kullojnë mbi rrobat e bardha të komshinë në katën e dytë, duke i bërë ata të pesta. Kjo është besimi, ja? A kjo është, ja? A nuk logjikon, ja? A nuk ndodh kjo? Nuk i intereson fare, nuk ka kësi ndërgjegje. Ne duhet të pyesim vetën tonë për gjërat shumë të thjeshta. A ka besimtar që me makinën e tyre zën rrugën e makineve tjera? Ndoke. E zë rrugën. Nuk mund është me kalun. Ha? Nuk e ka parasysh. A i vetër të të talaj dhe të futën në shtëpe. A nuk e shikon para se menon. Që kjo apengon asë i pëngon? A mund me kalun vetura jo? Piksojt nëse do me dojt tjetër. A i kam i trapsi? Jo fare. Nga se nuk është i ngritur. Nuk është i avancum moralisht. A ka besimtar që me makinën e tyre e zën rrugën e makineve tjera? A ka besimtar që vendosin të parkojnë makinën e tyre për para dhe së këmshirët? Po, ja kjo është morali muslimanve. Bota nuk dëgjot në vesh, a e shikon me sy. A e ma nuk da një neve të folë të provu, a e do pun, me sy do me ndiku. Në qo se do të regoj se kush është muslimani vërtet, të regoj me vepra e jo asë si me lafe. Të regoj vetën tonë dhe, të regoj moralit e tua, sa ato do të shikojnë njërzit. Nërsa ata që është me sti dhe Allahut, nuk e di asun as ti, as njërzimi. Ata e di vetëm Allahu subhanu wa ta'ala. E lusim Allahu në gjeleshanu gjelle gjelalu, të izbukuroj moralet të tona. Lusim Allahu në gjeleshanu, të namazoj të kalojnë gjendjene, do psistojnë, të na e forcoj moralet tona. Lusim Allahu të na dhoroj dhe një shok të mirë, i cili na e tregon për mangësit tona. Lusim Allahu subhanu wa ta'ala, të na bëj të thjesht dhe modest, të dëgjoj mangësit dhe gabimet tona edhe prej armikut, dhe jo vetëm për armikut. Armiku mund të na ndihmojë
të njohim edhe vetën tonë. Këto ishin disa fjalë që më kujtojnë, lutem Allahun e madhruar, që t'ju lapsir dhe juve, lutem Allahun xhaleshanu xhalle xhalalu, sikur që ne ka zbukuruar profilin tonë, jeshin tonë, të ne zbukurojë moralin tonë, gjuhën tonë, karakterin e sjelljes tonë, para familjes, para rrethit, para shoqërisë, kështu që të jemi shembull, që lakmimi të jemi shkaktar dhe sebeb njerëzit çka ta simpatizojnë fejen tonë. Allah e shpëlej furnizimin, na i banë Allah. Tash ju lë hapësir juve në lidhje me temën, a është kjo interesant, po më tregu edhe po. Jo, më pas shumë një pyetje. Do të thotë, lëse të sosë ku i si e shpjegoni Islamin këto detyrë me heteronome dhe autonome? O, mashallah, këto në fundame, a mi definon të një më sporti, me? Po, se për një në bakë. E kom po se këto masonët, filozofë dhe psikologë, dhe kanë para po se njëra është i lindur dhe njëra fitohë. A, shumë. Bravo, Allah, e problem. E ta shumë, bëve qartë. Që kjo pyetje nuk olit e vetëm edhe për gjesë dhe karakter dhe si e, kjo është përfshirëse, disa veti a përfitohen, a janë t'instalume dhe konstruktume nga ona Allahu Gjershanu. Kjo për e linë dhe i ka gasmu dhe djetarë të ashtë në kalumën, edhe gjithë mund ka pas debate edhe mendime të ndryshme që kanë dojë djetarë. Mirë pa e shko është më e vërtet, se ka dhe veti dhe karakter të cilat përfitohen. Fakt mundin për pjekës dhe lodhës tane. Andaj, mos të arfitoj veta një njëri që të thotë, e, Allah i mu kështu nga kriju, unë nuk mund bëma ma i mirë. Jo, mundësh, nga sa është një hadith, el hilmu bi të hallum, butësia është duke trajnu vetën, duke bëj butë, Allah o të adhuron këtë veqëri. Disa veqëri përfitohen, ata shka nga anë Allah o Gjereshanu, ata janë është ma i mira, a është hedith dhurot. Andaj, ka thonë për nga mirë, Allah të nga sahabës, ti ki disa veqëri që ka i donë Allah o Gjereshanu. Ka thotë cëla është një, butësia, edhe dyta ka thonë, jënë gutëshmëria, i mato, i ka thonë, a janë të mija, apo Allahu mi ka thonë, thotë Allahu subhanu wa ta'ala, ti ka dhuru të je, janë nga në Allahu, ti ka instalu, mirë po, edhe përfitohet disa gjana, edhe dëturia, përfitohet, duke mësu, ti i pët kjo, edhe të rëmnia, edhe butësia, edhe morali, mos t'i thua ish vetës ti, vëllaj shire, Allah i s'ma ka dhënë mua, bat jo, me zë nuk shkon, jo, jo, mos arsi do vetën, jo, sa tëre, t'i kësukur se do, një janë vesh, një të me, Allahu Gjereshanu, disa gjënë përfituon, ata që ti ka dhënë Allah, kjo është maj mira, mirë po dhe përfituon, edhe kjo është, e dëshmume, edhe me psikologi, nga se nëse shtirësht ti, duke i boj i bud, duke i boj i mirë, i matur, i pjikur, edhe t'i pët kjo. Qëfar du shveqërije, jo vetëm butësia po morali, kërejt qështët morali, edhe guzimi, se dhe guzimi është pjesë e morali, ke qenë frikacat, mirë po, duke i ndërsua, edhe duke i mësu të gjona, i përvecon, dhe i thirë, dhe i kultivon. Andaj më i unë i mbonat, mendimi, qëndrimet e dyrëtjarëse, edhe përfitohen veqërit. Ja, përfitohen. Mos mendojnë se nuk përfitohen, se të ke fundit Allah i do preneve mund lodhje. Pse pa buhë të rubi? Pse Allah i ka me shpërbretit të gjukimit? Pse mënduhet, Zotë më nxes, ja prish, qefin, edhe falë sa bojnë, kjo është mund lodhje, e kultivon vetën, ha? Në vrillat mira, edhe moralet, që kjo, që ju duke prezentuar në këto seminarët, ju një duke i thirë këto pjesë të moralet, këto përvecohen, e ndëgjohen e këshirë një mesaj, të ndryshoj jetën, e ndohë dhe këne po që të unë dhe njerë, subhanallah, e ndëgjohen një legjerat dhe këshirë porosi, më ka ndryshu 360 shka, që kjo nuk është fakt dhe dëshmije që, se disa veqërit përvecohen, përvecohen, më smeno se vetëm ata shka Allah t'i ka instalu, e ja është ba konstruën nga në Allah, jo, edhe përvecohen, po do të preneve lodhje, mund, do të përpiqje, edhe kështu më rrë. Unë i takoj atë i mendimit dhe imbrojmë argumente qoftë ata qka e në tradicionale fetare, edhe ma ata qka e në logik shmet kapshme se edhe karakteristikat edhe veqërit edhe përvecohen. Përvecohen edhe mirë edhe kultivon. Vaj për neve mundit që sa investojmë na për një thith përfitu këto karakteristikat dhe tipare. Po.
Nëna fetare të regula, butësia është duke u mëndu shtirë për mëna butësia. E dukuria që ashtu, krejtë. Se të ke funit të tjertë që në nëse du, justifikohen për Allah. O zëtë, s'ma ka banë mua, thaj. Mu s'ma ka banë cakë, rëspi, ja. Allah ja donë njerëzve rëskit, ja donë aftësit dhe pririt, si pas mundësit dhe përpichet dhe lodhë që i ka. Jo pse ka pridje ki. Kjo e ka lypë dhe Allah ja ka donë, nuk i banë zudon për drecin njerëzve. Edhe kjo është shumë, është e logikshme dhe kapëme. Kur dhe ma? Mi hoqë dhe zohë tha, po që ditë që ma herët, se si parë tonë kanë nejtë në stop me Kur'an, dhe sa i parë shtrit e sotit, të nejtë në stop me telefona dhe kuptova që njeri ma tha që e donë, dhe në marë shumë shumë. Mashallah. Shumë shumë. Tira, bajtë në mend për desit në sene. U integru mi njerë dhe mi njerë për cëtë e shumë. Shumë, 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 Kjo është realitet, njeriu më ata është ka e dove. Nëse përpora ka nejtë non stop me Kur'an dhe sot ne nejtë non stop me telefon. Sa për do abitur? Ne mëshme mu me nejtë me Kur'an. Munë. Kej, dhe të morët, a shprejnë një interesim dhe dëshirë të flakë. Nëse kjena, kjo gjdo se në vëllatë. Gjdo se në kjetë. Andaj thuat me vullnet edhe me vullnet qëli. Edhe me andër dhe ambicjet lartë a bëhonë, këtë gjonë. Ne nuk kena vullnet, andaj thojmë i qëto që keni arë qëllim juve në seminar, inshallah është i sinqert. Nëse kena brengë dhe sinqert, dhe arritë të gjithëse. Ama ndoshtë, në nuk kena brengë. Une, shkoj shpesh atje në familje në Kosovë, atje nëse familje në Kamagje, mës të amonim të atë që e në Kosovar, dhe një pak si, se jam të dëgurë në atë aspektin që, ose si, pak si negativ. Ku shkojnë atje ato, e hoq, mashallah, që që qare, a be kemi bëndi të lashe, ne kina një brengë, një dërë të gale, këshira për të na vajza tonë, disi janë zhvesh, janë bo lakureqe, dhe unë me kajtë në dërë të zhjelë alternative dhe. E unë i thëmë kështu, dyre, thëmë, a e kini sinqeresh këtë dërë të brengë, a vetëm thjesht të kalojnë minatë, të sonde. Qëtu i zotë testa të? Kite e rëmë, po. Qashtu i vjenë? Nëse sinqeresht jetë duke vetë, nëse sinqeresht na e këna brejnë, me bo ndryshime revolucion të na, bëhat shpejt, minje, vetëm alloj ka dëshime e shiku mbërëndësin tonë, a imi sinqerë, nëse dojnë atë sinqerë edhe këna brejnë dhe gale, minje bëhat ndryshime. Po ndoshtë na e këna vetëm se kështu formalisht, më ka bëhat si formë mekanike. Argument ka me të regu dhe vetarisht. Këta hadithi shpeshe përdore dhe pësë është hadithi doptë. Mirë po, kuptimi së është i vërtit rrash, nuk bjen dëshme me parimet vetare. Thuët se i kanë thonë të dërgurë e Allahot, dërgurë e Allahot i ka thonë pranishme, cilë është sen gje e maj madhe në tokë. Ka thonë gje e maj madhe në tokë janë kodrat. Nuk ka diçka madhe gjigante se kodrat. A ka diçka maj madhe se kodrat? Ka thonë po, vulkanët. Kur vinë vulkanët, i marë dhe kodrat. Kime po ato? A ka diçka maj madhe se vulkanët? Thonë po, cilët janë? Vërshimet e mdoja, me kodra, me vulkane i marit. A ka diqka ma e ma dhe se vërshimet. Po, tërmeti. Tërmeti kër barë, aron me kodra me ketë. A ka diqka ma e ma dhe se tërmeti? Gjume. Si ve gjume? I tha më shemë allo neqë, pram pa tërmet. Këti orë se mita. Këtë njësë të kanë dojë jashtë, me në kërë kanë dojë jashtë, ka friga, i ki pa si të dejo, shkarë në Koran, kërë ka përshyta Allah Gjeleshanu ditë në kiametit, ha, kemi pa ditë në gjukimit kërë të bëhat, aja, ka me bëhat dridhe me një dridhët madhe toka, që ka përbën përshet kiametit, atërë, co që ka bëhat tërmetit, Allah vetëm një pjesë e tronit bëhat levizja, kiametit kërë bëhat, jo një pjesë, ki tokës, ka me thonë hizën, e ka me levizja, jo. O ma humbi sukera, ato nuk janë të dejur, po dënimi Allahot i ka bashtu, zdi ka mja mojtë, së në morën asë leviz, asë gjatë asë majtë, asë por asë masë. Edhe, këtë ka ndollë tërmet, i thamë në eqës, të atë ja. Pas ka të shka shka i ka mujtë tërmetin, a tërmeti, a? Ku i ka në eqë, të atë në gjumë janë konë. Në gjumë e pas ka mujtë, tërmetin. A ka të shka me madhe që në gjumë? Dhejnë. Brenga dhe gajla që është, a i kena derë dhe brengë të onë. Si be gajla? Ne i gjemë fatë o hoqë. Që ndi javë, jë të natën, që ndi javë nukëm zë gjumje.
Ana tham xhumi kanë më mos e ketë. Xhumi të mëtet në mua. Ana e dimë se njeriu nëse 2 ditë, 4 ditë orë s'mos le, ashtu Allah ka pa instinkt se më lis ataj. Nuk ka më pushtetën e vet, dorë të vet, ai vjen më. Çka kjo më që ne jam nuk vjen? E kam një gale. Çfarë gale? Policia më kërkon. Ose e kam një djalë smut, jam duke bredh majtas, djathas, ta gjetë një specialist, apo kam brenga dhe dertën që e ka për diçka, për dhe një objektiv, ky nuk e zëgjumi. Me pas dertë dhe brengë në natën e vorit, ditë në gjukimit, shoqërinë tonë, vajzat tonë që janë, që përthën janë lakureqë, moralin, e qëfar reforma ndryshime, i përmdojë se kemi brengë. A, për biznis e këna brengë. A, interesu me ekipo. Ekipo se i thishtë të konë, kur mërvesh, punon me Kinë dhe me Dubaj. Ka u bo që ki njofshëm ke? A, dëshira flaktistit edhe interesuo. Na me pas brengë e vesë mi ojën për gjdo sen. Ama nuk ka brengë tonë. E me pas po, gjdo sen, nëse kena vullnet lartë që lepë, arritët. E neve në ka vdekë për fatë keqë, vullneti. E du të bëngjallë to, to ambicër bëngjallë. Osh një pytje, po. Lidhe me përmendet dhe të përgjigjes për të nditin e tokës dhe të ditin e kiametit. Allah i Kurana e ka potencu vetëm tokën, planetin, tokë ku jetojmë ne, apo këtë gjithësin dhe të për ditin e kiametit. Të dhe kjanë kredit, kjerë. Dhe duke... Kjerë universin. Me planetit e tjere, më universin komplet. Në kuptohet universin, kredit. Kredit. Tokë ka dhe qka shimë. Universin. Që universin dhe më dhane përshin kjerë këta. Me toka, me botra në shtaze, me botra tjera, me planet tjera, që taj përfshin krejtë? E të rëndit se, dhe pse e të rënditet? Kër mushët një sen, duhet më të rëndit. Ma atër përbat, dite kiametet, është mushë e male. Prejnë kone adem dhe sen, prejnë kone dhe kiametet, i është mushë me shumë sene. Edhe ka nevoj ma, më të rëndit e toka dhe tjere. Bile, prej shenët kiametet, është se, kanë me ndryshu ato shme thona ja peshore e drejt nuk kanë mund matë gjonat me atë parametrën e drejt andave qili kërkon leje nga Allahot për më po kiametit se kjo tokë dhe univers ka mojtë për desa është drejtësia kur tu drejtësia edhe ma atërë ma stukë dhe qili nuk jatë kënasht edhe pse janë cënit ngurta para me edhe atërë mushët më padrësia edhe kërkonin dhe toka më dridhë. Pasa edhe toka ka lajmet e veta që ka më kërra në po, është nga të ku me shumë lajme, a du të me hënë e ditë lajmet. A, kur mushët e mon dhe ditët e shpërthene, ki po, kur do dhëtë, e, ka më nëzirë, mas jam mushë, te e përma. Edhe, që është surë e tullë, idha zul ziletil ardu zil zelehe, wa akhrajetil ardu edhkalehe, wa kalil insanu malehe, jo me idhin të hadithu akhbara, kur do dridhe toka me një dridhe të hatashme. Zizela, i dha zullë zetër erdo zizela, u akhër zetër erdo atëkara, toka ka menzim nga mërëtësia vetë atë peshen e madhe, nga kesën, bolle ka bojë. A ditë njeri, kur ta shofën e mëhanë, shka është duke ndohë kjo? Shka? Atërë toka ka mi dhonë lagët, në gjami vëmendja. Toka fillon këtu, qëtu është bo një pisleqë, zina, qëto është dherë gjake, qëto është bërë manipulimi, qëto është bërë... Këtë kam e tërgu, toka i ka në qëzim, për se me në qëzu kjo kam e, toka i ka në qëzimet e veta. I tregon ato, ato e rezultatet e veta. Sa është mush ma toka. Edhe tregon mu. Edhe ata batën dhe kja me i te. Tregon edhe sejtë dhe tonë. Kretë, së të gjurë ma tregon. Edhe sejtë. Njëri ju kërë ndron jetë njëri ju mirë, për njëri ju mirë, kanë edhe njerëzit, edhe gjallesat, edhe instiktet, edhe toka. Për njërën e keqë nuk kanë asë kushë. Andaj thëtë për nga me e sëramë, një ditë duke ndetë ka kalu një gjenaze për anti. I ka thënë sahabe, e mustërihun, e o mustëramin hun, që këtë gjenaze, a është për këti grupit mustëri, apo mustëramin ha. Sahabe se kanë këptu shka është. Në njërës Allah, shka është kjo mustëri dhe mustëra. Ka thënë mustëri është një loj gjenaze, El Abdul Mumin, i estari min nasëve dunja, o jenë të qili la rahmetillah. Besimtari mirë, ratohet nga brenga dhe vështërsi dhe të laqët sësirët të kësë dunjas, e transferohet të rahmetillah.
A gjenazja e dytë, lloj dytë është Mostarami nu, është një lloj gjenaze, a është Abdul Fajr, një njeri keq me vdekjen e atij ratohet edhe njerëzimi, edhe kafshët, edhe instekët, edhe toka, edhe bima. Ndodhë disa njerëzi, me vdekjen e atij të mirët, nuk kanë vetëm familja, kanë edhe rrethi, edhe shoqëria, edhe umeti, se ka qenë njëri pozitiv, ka qenë njëri mirë, ka qenë njëri produktiv, ja ka po hajrit gjithë kusht, qoftë me gojë, qoftë me fjallë, qoftë me vejpër, qoftë me gjeste, e ka ndimuaj, ka qenë i vryqëm, ha? Fryqëm, bërëqëm. Ka disa njerëz të keqë, jo që nuk kanë shoqëria, jo që nuk kanë umeti, asë fëqin, asë familja, me vdik anë tira ato gjithë dësen, pëse ka qenë negativ, ka një keqë, arre ti shpe, ka shlu muzik, ka grit zonin, ka vërtit, e kam po shenë këshia. Andaj Allah ka thënë Kur'an për këta, feme e beket ali i musema u erdo ma kene mundërin, për disa njerëz nuk kanë asë qilë, asë toka, asë që i pretë me mirëse ardhe për mbotën qeter. Që kjo ajet, kanë thënë, shumë inëca e komendatorit Kur'anit, duke e njës nga tabin, ka thënë, për njëri një mirë vdekë kanë dhe toka. Së da ko tokë? Për shpjesve që ka shku me fënë namaz e gjamia, që ajo distanca e pjesve tukës, po kajke. Kanë vendi ku ka lezu Kur'an shpe, ku ka bo dhikër, të e dhume, ku ka bo seshde, kanë. Ka thënë janë dy dirë kanë, një e tokës dhe një ajretit. Në ajret i kemi dy porta, dy dyrët. Një në është ati, ku vepër tonë shka i bona, qofë dhikër, qofë të spe, qofë namaz, qofë lëve, gjdo vepër projekt të mirë, hymë. Edhe njëra tjetër që ka delë, vjerë rëskë jonë. E kur vdekje më mbyllët, andaj kanë edhe qëllë, se është mësu gjithmonë me që lajmet mira për këti robit, ama dhe toka, ka transmitim nga sa tabinve, 40 ditë kanë toka për njërë në mirë. Sa është mësuaj, aja përshëma e pjesë e dhomës, tu kajtë ki, ku ka lezu Kur'an, ku ka po dhikë, e ka kajtë dirëtën me Allah, në gjënë shanu, a për njërë në keqë, edhe toka s'kanë. Thotë, shqyqër, u kur të alesun, se, qërë nga për transmitime dhe bubreci, vunë për shkakt mëkatin dhe krimit kriminelit. Dhe me këtë ditë keqë, ja sheshirin, një vetëm njerëzit. Kush edhe shtazën, sa i keqë e maltreton dhe keshtreton edhe kafshën, i pengon rrugës qeni, i pengon manca. A? Qëfar thoi ka në ta natën e vitit rime plos, një shqetsu njerëzit? A? E me kohë brella, me kohë drunë, shkej ka pengu druni? A shë? Nuk ka rahat. O për njën e mirë ka në zve kush, edhe se të ngurë thonë. Po, një pytje, lidhe me ditën e gjikimit për njerëzit të cilët du të ipën, do të të ajo fletore e shënimeve, vepeve nga në e djatë, ato janë të shpëtuarit, në nëse këto nga në e majtë janë ato të humburit. Ashtë edhe një kategori e tretë, situatë e tyre është status këfo. Ato është, do të pasi të regullohet, do të qështje e gjenetlive dhe gjenemlive, qështje atyre është më shirë të Allah, do një falë ose do nuk i falë. Cila është e kategori? Të tërvojnë një nga nga dore djathë. Po, një nga nga e djathë, një nga nga e majtë, edhe është kategoria e tretë e cilë... Një ka, është një qeter që është të finun, disa vojipën pas... Pas shpinë. Po, ato janë me situatë status këfa, dhe të situatë aty nuk di. A që këtë e status këfa, lalem, ata e nëse janë banor të Arafit. Këndë gjurë për banor të Arafit, është një surë në Kur'an, kaptinë Arafit. Asë me Kosovë, asë me Mosëni. Këto e në banor të Arafit. Banor të Arafit, janë ata, alo këto s'kanë marë vendim konklus për vendimtare. A do t'jenë me djathët për gjenet, apo me të majtën për gjenet. Ato kur të shikujnë banor të gjenetit që shknaqën, e lusin Allah, më kanë pjestarët ati vendive. Kur shikujnë dhe ndëgjojnë këto dënime dhe qëfar klithin të banor të zjarëvit, e lutin Allah të ngrojnë këto. Asë këto asë une e ka ngu një ders moti nga hoxha më laze kriaj, njëre me ta, bënd të duat dhe këtë jemi para në pëpëndu e të rafë dhe ke. Masin gjenet dhe të zorë që këna, bara muslimi këtu këto. Kush e këto banor të rafit? Banor të rafit ka shumë disa spjegime dhe komentin nga Kurani. Janë disa, është një ajet në Kurani lidhe bashkë këtë surën, këto thot, do të futë në gjenet mirë po jo të kënaqo për njerë. Sikur se këto do të pëngur para se minë gjenet. E ki bon, shko në kufi, disa e kanë? Letë. Open, kalën, disa? Rëthë, për e pasoshe, kontrola, korrigjime, thejire pja gje poshtë, kë, ato kalën, kë,
A ka bërë kalkulime e sopë, je banë shumë dhe sopë, edhe disa njerës kështu qëndrujnë. Unë e kam nëzun një prej komenteve, janë kushen këto njerës të cilët nuk jenë minje. Ka bërë punë të mira, një po i pengon, diçka mos minë qene. Qenë arafi një prej komenteve, fuqë ata të cilët kanë shku në luft në gjarë. Edhe kanë rojë shehida, mi po nuk kanë shku me leje dhe izën e prinderve. Ato pak do t'ju prolongohet kjo. E ka qërimin për ku ka hap nana dhe baba me mor leje. Se ka disa loj luft të radiatët të cilët nuk mirët hak leje për prinderve. Shemë ndësosh vendia, ty s'kishë dhe vetë nana baba. A i karma të këtima, ty duhet. E, nëse janë do farë që quatë farë s'kifaje, obligim kolektiv, që duhet me mor leje, e s'ki marë, kishë ku kjerëshit, këto njështë do të pëngu njën të iba nëve të rapit. Dhe me përta se ashtu asë kështu. Mirë po, nëse kanë iman dhe të hidjen e kanë të pasër, nuk e kanë njëllohës me shirkë, na kena atë akiden dhe besimin, se këto do të futë në gjenet. Edhe nëse zvaritën njerë, vetëm se do të futë në gjenet. Po, është një ajet në Koran. Allah i ka thënë Koran, rubbe ma javet dulledhi dhe keferu le ukenu muslimin. Apo mu'minin, nëse nuk a baj? Mu'minin. Mu'minin? Masha Allah, hafir, kërë më mërin e fort. Qafjet mos besimtar në ditën e gjykimit, kur ta shofin një farskinë dhe panorama ti, kanë dëshirë më konë besimtar. Që kjo ajer, në komendin e kësaj, që ka përmeni i Ibn Kethiri, janë disa besimtar të cëtë kanë bo vepa, disa gjunaj, më katë të kanë bo. E Allah do t'i futi një në gjenem. Kur t'i futi në gjenem, këto që janë qafirët në esenë, që janë mos besimtarë, kur të shikofin, kur të shojnë besimtarë musliman, janë futë bashkë me një vend gjenem, kanë me thonë këto mos besimtarë, ma gnankum, imanukum, shka jo si dhe dobi imani juve, jo ndu një në thoi që në kërstoshin, në në musliman dhe të futë me në gjenet, nërsa ta shfi bashkë me neve, shka jo si dhe dobi, atë edhe Allah i dhroa, kërë në gjënë këta fjartë, e ordron me laqët, me nëzirë, qëto që janë besimtarë të cëtë kanë bo më kate, janë zhvitë për nëzirë, edhe për me i largu me i futë në gjenet. Kur ti i largon, duke i largu me laqët, që atëre këto mos besimtarë kanë gledzu këta hitë, kanë me thonë, ah, ti shmi qenë se urse këto besimtarë. Edhe pse, nuk janë pales të pas të qiltë, po, me qatë loj, ti shmi kanë. Dhe këty e thuët se do t'ju shkut në balët e tyre, gjenem li, qëtë besimtarë. Këtyve do të vjenë turpë këtyve besimtarët, se parës në të fundë në gjenet, që i shkrumë. Bele 4 smedime, kanë më konë djegur, si kur aja thëngjive. Edhe kanë më pasi shkrumë. Edhe ajo akumë, alo kam i mellë. E firma. E atër i vjenë turpë, të do zotë kështu, thëtë Allahu Gjeleshanu, i urdhërën më futë të një lumë që utë nehru l'haja, lumë i jetesis, kur gjithën atë, do t'i largohet ajo e shenja, edhe futin e s'ka me diktua të besimdorë se këta ja kam pjatë ty që kanë po me hëtë gjënajet në laja. Po të ke fundit, edhe për që ka shlak mëna, vetëm ta kemi finalin e fundit, futin gjënajet e dhe. Besimdori cili ka pas iman në pasër, nuk e ka një lus me shirkë edhe kufër, ky njeri është nga besimi e lësunetit se ky do të futin gjënajet. Edhe nëse do shta ju zgadi shka desa ti qëruje disa e sape, mirë për fundë dhe të takete, kanë gjëtë. Kështu Allah e ka bë haram gjeni, e ka bë haram që besimtarën me futë ku në gjenet, po fundën e ka në gjenet. Gabime, nuk po një që nuk ba gabime dhe lëshime, mirë po të gabime mës tjenë të të kuqët. Ba në gabime, po të ju këllar mu kësoj. Po dhe nëse bëndë edhe një gabim që është katastrofale, mi njërë du të me përcjet me tobe. Mësë më zvarit. Po, mi njerë. Andaj, në 5 gjona, du të me bëha shpetim, me bëha gjenje. Nuk du të zvaritje. Cëta janë të 5 gjona që du të me shpetu? Tobe. Cëta? Tobe. Tobe, që që ke përra? Tobe, mi njerë. E ba një mëkat, mësë zvarit. Mi njerë e kësa da ka, ose me rabdes, falit dyrë qëtë, mi njerë tobe, pa pendim. Du të me një me shpetu në tobe, një. Kryerja e forcës. Është me mundësi është për shembull. Kryerja e forcës. Largimi nga mëkati. Po çe largimi nga mëkati me automatizëm pendimi. Kushta? Puna e vit. Çu do të bësh pitin, do të thonë nuk duhet të zgjarit. Martesa. Martesa.
Bravo. Martesa nuk do të më zarit. Ti ke mundësi ke. Ki banes, ki dhomë, ki ekonomike, të lëvizë syt. Çka e të pritë më? Hajde, martove jo. Po, dhe. Sadaka. Sada? Sadaka. Ja, ja. E treta mos e përsërit këtë më kaot, no? E dita lu. Po çaja. Të na thon Ali Hoxha Xhalia, çaja. Ty, hajde, hajde. Ulja Shikim. Shumë së dëne? Namo. E ka më vaqit kërën në shenit gëllë. Borgjena, du të me shpetu. Shpetë dhe zvarit. I kim pare, i kim pare së filonet legjës, i kim pare. I kim në një këti, s'pe këtë shkita bëjë një biznes të shumë vishon. Ja, zvarë në zvarit, minja. Ka ata? Varosja gjenazës. Gjenazja. A, sen, gjenazën nuk zvaritët. Du të sa ma shpetë. Da se ajmo nuk o badurit kësaj ma. Ash ma me statusin badurit a i rejtet. Ma shkajt e vanudit këto. I te kartë. Edhe shqyqirë lehandona që Allah i ka bo njëri që vdes, minjar fillon mu kartë. Se dëshurin e fla që ka njëri dhe i familjes kishë po shefe dhe me mojt mësup me vete. Për lehandu Allah i ka bo një farere që ma sënë e man. Hajde, që atje. 4 dhe 5. 5 të të është me përshpejtu në ikramin, në respektin dhe në musafirit. Një bësa ma shpejti zmitën. Minë cilë me angërë, më abete, jo, ka ndole, më abete, ka ndole ajnë, këto për zonë. Këto nuk kohë kështu hadith, po fjallë që është dhe djetarë selimit dhe cila, nështë të dhe për indirekt, s'ka në të indikon, vahërë. Andaj mëse vanoni mërtejësën, ma shpejtë. Dhe gjojtë, mund dhe gjojtë. Jo, dhe më shoha sa marit. Që dhe pyke? Zë kam edhe një pyke. Po se dhe kam qëmë një lam ty e një gjysore, kam kështu. Po, veç të fundën, një shkurt, shkurt, të fundën një. Po. Lidhe me njëtas për ditën e gjykimit, do të toka e mahsherit aty ku do dalim gjithë prallok. E kam lexuar një ditë para disa ditëve se ajo tokë do të jese, toka e Kutsit. Mi po jo kjo tokë sot diçka, po Allah do ta shndojmë në tokë tjetër. Po e vërtet është. E vërtet? Mahsheri do të bëjë grumbullim, njerëz arabisht mahsher thotë grumbullimi. Do të grumbullon këtë njerëz të tubim njerëz, edhe do të bëhet në Sham. Apo ajo çfarë kokon, që do të bëjë Tulmaktis, që ti ku është Palestina apo ku duhet si Shami, pjesë e Shamit. Mirë, po nuk do të jetë me këtë tokën që na, po me një tokë tjetër, në disa transmetime në kanal disa me asë veçurit i pare, tokë e cila në atë tokë që nuk është bërë kur njerë dhe një kremë dhe gjuna, nuk është dherë gjahë, në këtë tokë është bërë shumë padrësi. E si ka të shumë mundësi më grumbullu, grumbullimin në nëmkuptohet një shka më konë gjukimi drejt, neutral, korekt. Nëse kjo tokë e vetëm së ka mush me padrësi, me një tokë në të cendë së është dirë gjaki, nuk është bërë zinaja, nuk është bërë krimi dhe harami. Kjo që është të kara ditë, pa qëfar është ajo? Nuk muna me perceptu me medjen tonë, po na vetëm i dërzojmi, ashtu ka në hara ditë dhe ashtu i besojme. A shami. Në shami do të bëhet grumbullimi njerëzve, dhe shami është për gjendeve të vendet bekuara. Po, vendi i bekuar që ka nërë, ma shumë se pesa e të Allah ka beku shami. Shami është një vend në të cilën nuk ka pejnë amelë cilë nuk ka të qenë në shami. Nëse s'ka jetu, ma e pata, mas pata ka bëjë gjëretë. Bërëm ka bëjë gjithë këtë. Pite e parët e i fundit, që është nga thonë, pjesë e dërmusë, gjenatë e celeve. Edhe banorët janë të budë, banorët mirë, banorët shamit, ka ardhë në hadith, i dha fesa do ehre, shem, fele, kajrë, vëkum, kur qëro ditën, banorët e shamit, nuk jetë mirësin në fëtirë të tokës. Që do thotë, njerëzit të fundit që ka metë matë shikar më konë të shamit, që do të prishë dhe do të meherët, ndërsa të shamit do të jenë matë vëndshmit, të që do të ambojnë moralin. Edhe kjo është dëshmu, që këto vëzit tonë që mirën me aktivitetin e tyve refugjatëve që janë këto që disa mu që vinë të të nga shami, në aty kemi jashtë Sirijës e rritë vinë refugjatë edhe nga vendet tjera. Mirë po njerëzë që janë ma morale, ma karakter janë Sirijës, te kanë dëshmua dhe popë e tjerë që nuk janë musliman, Macedonë, dhe të regojë thotë, këto i Sirijanë që janë ma morale. A, kini po këta, si e dhe gjest. Ato përshemëll, nësi jep një ushqim, për zdyti nuk të lipaj. Nëse ka mërë që tërkon, nuk e lip. Krasim në këto qirë, të jenë pak në arabela. Edhe vërtejt, që omi qenë, ma të but, ma të sjeshëm, ma të morashëm. Ko që të prishëm këto, ma nuk jetë mirësin të okë. A, zate, ka fidu më jarë, shumë e ma. E, kësire, nuk ka sen në ushqim, edhe ki po në duqan, ku shkoni me blejna për duqan, me blejnë dhe një sen për mëmbër, ati shkuna të artikulli, kër i s'ka do në fati. Edhe njerëzve njëve në s'ka do në fati. Në zoti ka ardhe dë njësë, mi s'ka do në fati. I ka do në Moroki. Edhe njëve mëmbë, po të tuj se,
i ka dalë, i ka arfune. Allah është përlej për nëgjimin, Allah i dhe sukses, në që dhe këna përfitu të gjithë, ju prifë të mara, selamu alikum e të më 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 të